infrastrukturës andaj me knatësie fryetarin e komunës Gjilanit Lutfiazi. Faleminderit, zote ministr. Ano Morava, gjithnjë ka amarë fjallë, zbotë. Me knatësi të njëftoj në kryetarin e komunës Jemi sot këtu për të promovu fillimin e punimeve për një projekt të rëndësishëm të financuar nga Berzhit, se të falenderoj për financimin e këtij projekti. Projekti tjetër në Gjilan, kur ishim para një muaji sa në Prizren para një dy javë bashkë me ministrin. Besoj me këto projekte po përmbyllën akset kryesore rrugore në Kosovë, projekte të cilat kanë filluar para 4-5 vite. Unë jam sot i ndërruar dhe ndjek kënaqësi që po fillojmë tash konkretisht punën në këto projekte. Unë isha i ndërruar edhe për pritjen në zyrën e kryetarit të vitis, bisedum edhe për projekte tjera, të zgjerimit të rrugës që e lidhë këtë pjesë me kyqen e autostradë në Ferizaj, po mbi gjitha projekte në Gërlicë të qasjes në autostradë që ndronë komplet konjunkturën infrastrukturore dhe ekonomike të regioni. Ministri infrastrukturës ka fillu përgatitjet, ka një kohë dhe besoj që gjatë vitit tashëm do të fillojmë punën konkretisht në realizimin e këtij projekti të rëndësishëm për gjithë këtë region. Bisedum për plot çështje projekte të ndryshme të këtij regioni, të komunës së Vitis. Ministra e Financave ka qenë javën e kaluar këtu, shtaku me gjithë kryetarët dhe në finalizim të buxhetit për vitin 2021 do të kujdesemi që të zënë vend projektet kryesore të propozuar nga kryetarët e komuneve të këtij regioni. Kryeministri i tha thuaj të gjitha, po flasim për një bashkëpunim shumë ngushtë mes qeverisë, mes komunave, mes partnerëve ndërkombëtar, këtë rast sikurse Berzhi, mënyrë që të zhbllokojmë fondet dhe të krijojmë mundësi të reja për investime në infrastrukturë, investime të cilat e përmirësojnë jetën e qytetarëve të këtij rajoni, po dhe të gjithë Kosovës, e gjithsesi krijojnë mundësi më të mira për zhvillimin e bizneset edhe për thitjen e investimeve. Prandaj sot jam shumë i kënaqur që jemi sot këtu, duke hapë një akt shumë të rëndësishëm që e lidh Llokotin, Vitin, Gjilanin, pastaj lidhet gjithsesi edhe me Preshevën, Bujanocën dhe koridorin 10. Ne do të vazhdojmë tutje edhe me projekte tjera cilat i morëm edhe nga kryetari Haziri, edhe nga Sokoli kryetari, për gjithsesi edhe ka komuna e Llokotit, kryetari Bozhidari. Projekte cilat ndikojnë drejt për drejt në jetën e qytetarëve. Sot bisedum edhe për vazhdimin e rrugës deri në Sojë, rehabilitimin e tij, bisedum për kyçen e Gërlicës, bisedum për një çësje më të mirë në rrugën për në Stanqiq, sepse gjithsesi ky aks do të rritet dhe do të ketë fluks më të madh të zhvillimit. Është hera e disa që po vijnë në regionin e Ana Moravës, do të vijnë prapë. Në planin ton afatshkurt është vazhdimi i autostradës nga Gjilani deri në Dheun e Bardhë. Prandaj projektet të mëdha infrastrukturore të cilat e bëjnë Ana Moravën një zonë shumë të rëndësishme, kulturore, ekonomike, ekzistenciale dhe të gatshme për investime. Jam i nderuar që sot gati mbrana një muajit po fillojmë projektin e dytë të rrugëve, të aksit rrugëve në lindje të Kosovës. Ajo që filluam muajin e kaluar ishte Gjilan-Prishtinë, ndërsa sot Llokot Gjilan, i cili po ashtu ka rëndësinë e veçantë zhvillimore si pjesë e programeve në investime. Natyrisht, mbështetja e qeverisë për ne është kritike në zhvillim, jo vetëm në infrastrukturës, por në zhvillim përgjithësi. Dhe edhe ky projekt për rasti ka ndodhur sepse kur është negociuar me IBRD-n në 2016-2017 ka qenë ministri i financave kryeministri i sot. Që në kontinuitet, po i bjen ato projekte që i kemë fillu ma herët me i vazhdu në ndërtim, zbatim, dhe unë besoj shumë që operatori ka dëshmu kapacitete dhe do të arrin me kohë me i zbatu këto angazhime. Ne po bashkëpunojmë rrafshin e regional në projekte, i BRD-ja është bo partneri ma i malë me qeverinë e Kosovës në zhvillim, përveç kolektorve që janë 40 km kolektorve të urave Zeza dhe Impiondit, tashmë rrugët po ndërtohen bashkarisht, me Sokolin do ndërtojmë Balonc, Kravaric dhe Letnic, Stanqiq, në lidhje ma e shkurt, në një që me i dhonë dimenzion dhe bashkëpunimit lokal, fuqi më të madhe në kuadër të investimeve publike që i kemi. Vërtet jemi ndërruar që kemi kryeministrin sot prezant në regjionin tonë, ishte edhe në vitin vizit, edhe ministri Abroshi, bashkë me kryetorin Haziri,
Ky projekt natyrisht është projekt i shumë pritur, është tepër i nevojshëm, ka qenë tepër deficitar, jo vetëm për komunën e Vitinjës, më lidh me Gjilonin, për Kullokutin, për Parteshin, edhe gjithë regjionin, edhe për Kamenicën. Siç është Gërlisa që biseduam me kryeministrin, edhe në Këshillin ndërministror kur është marrë vendimi për kyçin e Gërlisës ka qenë ministër atë kryeministri, edhe e falenderoj shumë për mirëkuptim edhe për premtimin që bashkë me ministrin Abroshi që Gërlisa kjo kyçe është shumë pritur, që lidh regjionin natyralisht regjionin e lindjes me Shkupin në Prishtinën të bëhet sa më shpejt. Kryeministri më premtoi se vitin e ardhshëm kyçja e Gërlisës do të kryhet dhe vërtet jemi shumë nderuar që ndëgjum publikisht këtë fjalisë që e di që kryeministri mbon fjalën. Ashtu që është edhe ne informuam kryeministrin edhe për këtë rrjedhë që kryetori Aziri, i cili shumë mirë ka koordinuar regjionin gjithë kryetorët e komunave edhe gjatë pandemisë, edhe gjatë projekteve infrastrukturore të përbashkëta, për shkak se ne regjioni i koordinuam si që është sektori lindjes, e letësën edhe punën e qeverijës, edhe krimin e një infrastrukture ma letë edhe ma shpejt, po edhe thitin e donacioneve, si që është për shamo këtë donacion nga Banka Evropiane për Zhvillim, që ne e falenderojmë Berzhin për këtë financim, dhe natyrisht kërkum që kjo rrugë të vazhden dhe në Sojev, dhe në kyqin autostrot, për shkak se kemi nevoj, dhe gjithsesi kemi nevoj që kjo të vazhden për vitin, që të lidhët kjo rrugë edhe për vitin dhe në Gërlisë. Zgjeruat. Prandaj unë besoj që janë kërkesa modeste, janë kërkesa të nevojshme. Ky region i meriton këto investime, ashtu që jemi falendërues edhe për projektet e tjera, për projektin që tash me Ministrinë e Infrastrukturës dëshiroj publikisht ta falenderoj ministrin Abroshi për grykën e Morovës që na lidh edhe me Kaçanikën e Vjetër, do të thotë Binç Somakov. Faleminderit ministra, atë projekt e kemi nënshkruar dhe kanë filluar procedurat. Gjithashtu Kryetori Azilia tha se neve në nevojitet pasi që kemi bënë një punë të madhe në lidhjen me edhe me Kumanovën, që të lidhet Vitinja me Gjilonin përmes asaj pike përmes Stančićit. Ovo je veliki dan za našu opštinu, za naš region i siguran sam da će implementacijom ovog projekta ne samo opština Klokot, nego sve opštine u našem regionu imati mnogo veći ekonomski razvoj i sve ono što će sigurno biti dobro za naše građane u našem regionu. Ja se izvinjavam pre svega što je moj albanski nije toliko dobar, ali se nadam da ovi koji me razume na srpskom da će mi oprostiti. Ovo je veliki trenutak za opštinu Klokota i velika stvar što danas imamo premijera u našoj opštini i u ime gradonačelnika Božidara Dejanovića